Ilnisa Golli djegala shtëpinë më të famshme të momentit, duke eliminuar nga gara ku në nominim ishin Meritoni, Ilnisa dhe Egla. Pas daljeve në vërë intervista, ajo para pak minutave ka reaguar në Instagramin e saj. Ka një kohë për çdo gjë, një kohë për të grisur, një kohë për të qepur, por mbi të gjitha, një kohë për të falendëruar një publik që më ka bërë të ndihem e bekuar, që e kam patur dhe do ta kem krah meje. Mirënjohëse pa fund, shkroi Ilnisa Golli në profilin e saj në Instagram. Ju rikujtojmë se Ilnisa la brenda shtëpisë një lidhje me Meritonin. Nga ana tjetër, e pyetur në një intervistë se kushe ajo në finale, Ilnisa përmendi katër emra të cilës sipas saj janë Meritoni, Romeo, Juli dhe Egla. Pa diskutim, këto emra përveç Meritonit na surprizuan, për faktin se ajo me asnjërin prej tyre nuk ka pasur raporte të mira.